të lidhemi në këto momente me shkrimtarin Odise Kote për të folur pak për librin Agonia, një roman më i ri dhe më i fundit. Zoti Kote, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje ju, faleminderit që po më intervistoni. Faleminderit juve. Agonia në fakt është romani më i fundit juaj i cili u prezantua një ditë më parë për publikun e qendrën për hapje dhe dialog në Kryeministri përmes një bashkëbisedimi me kolegë. Sa kohë ka libri në tregë dhe si është pritur ai? Libri ka rreth 2 muaj në tregë, pra diku nga 15 ditë i pari korrigut. Sipas informacioneve që kam unë, një pjesë e madhe e librit është tërhequr nga lexuesit. Me sa duke do të shkojmë drejt një ribotimi. Ka qenë periudhë pushimesh dhe njerëzit kryesisht kanë qenë në plazhe ose jashtë vendit. Dhe unë besoj që shtatori, tetori dhe muajt më pas do të jenë muaj që do të ketë tërheqje më të madhe të këtij romani. Zoti Kote, ju keni zgjedhur vitin 1997 si sfond kohor të këtij romani. Për një lexues që nuk e ka marrë ende në dorë librin tuaj, si lidhet kjo periudhë kohore me titullin e romanit, Agonia? Teatri ku zhvillohen ngjarjet është vërtet viti i mbrapsht 1997, por duhet të jemi pak të qartë që romani përfshin një gamë shumë të madhe problematikash, dimensionet e tij janë shumë të gjera dhe nuk pretendoj që të kem thënë në roman ngjarjet e vitit 1997. Piknisja është 1997, pasi e gjithë pjesa tjetër pastaj është një thriller. Unë gjatë gjithë kohës kam pasur si shtys, si krye fjalë, ose si fjalë kod, qortimin. Qortimet janë një nga temat e preferuara të shkrimtarve. Duke nisur prej Homerit deri në ditët tona, shumë shkrimtarë janë marrë me qortimin e klasës politike, me qortimin e popujve të tyre. Homeri për shembull qortoi grekët, të cilët do gjen Trojën. Shakespeare më pas u mor me Romën, duke mbritur deri në ditët tona ku edhe Konica i qortoi ashpër shqiptarët me Zululandin e ti. Kundera gjithashtu po i qorton çekët, të cilët po e harojnë trashëgiminë kulturore çeke. Sigurisht që ky roman është një qortim i madh për klasën politike shqiptare të vitit 97, por dhe për popullin, për shoqërinë shqiptare të cilët shpërthyen në një duh mvesesh të jashtëzakonshme. Pikërisht kjo është piknisja për këtë roman. Romani nis me një gazetar shqiptar i cili është shkolluar në Perëndim dhe të dashurën e tij gjermane, një fotografe të shquar të cilët vinë në Shqipëri për të kaluar Krishtlindjet. Ata shkojnë në kërkim të miteve, në kërkim të legjendave në një qytet të vogël jugor në Përmet, madje në Frashër të Përmetit, dhe bllokohen. Më pas nisin ngjarjet e janar shkurt marsit të 97-s dhe grupe të tjera gazetarësh vinë në Shqipëri dhe sigurisht që këta gazetarë janë dhe reporterët e parë të gjithë ngjarjeve që ndodhin në Shqipëri. Kjo është me pak fjalë e gjithë fabula e romanit. Romani në vetvete ngërthen një seri struktura të cilat janë të ndërtuara me kujdes dhe janë të strukturuara në mënyrë unike duke krijuar një të tërën për të na dhënë mesazhin e qartë që ne nuk duhet të harojmë. Ne duhet të kujdesemi vazhdimisht për ta kuruar popullin ton, po jo vetëm popullin ton, sepse unë mendoj që populli ynë ende është i papjekur kulturalisht dhe demokratikisht, dhe her pas here kur ndodhin ngjarje të tilla, kur ka devijime të tilla të politikës, ne bijem në grop. Pikërisht kjo është një nga arsyet që ne nuk duhet të harojmë, dhe ky është një libër
thellësisht i kulturës dhe i kujtesës kombëtare. Duke marrë parasysh edhe përvojën tuaj si gazetar, zoti Kote, cili është raporti me pasqyrimit të një realitetit jetuar dhe fikshenit në romanin tuaj? Unë kam qenë gazetar për një kohë të gjatë, gazetar i një medie ndërkombëtare, dhe sigurisht i kam përjetuar intensivisht ngjarjet e vitit 1997 dhe më pas. Por duhet të saktësoj që nuk ka asgjë, ka vetëm letërsi. Unë nuk bëj as histori, as gazetari, as arkeologji, pavarësisht që në roman, ashtu si që është koncepti i ars kombinatives, ku të gjitha shkencat përmlidhen në një fjali duke i dhënë asaj më shumë peshë, më shumë informacion, më shumë ngjarje, më shumë misticizëm e kështu me radhë. Unë bëj vetëm letërsi dhe 97-a është pjeguar përmes letërsisë, ashtu siç ne kemi njohur historinë e popujve të tjerë përmes letërsisë. Unë kam bindjen që përmes këtij romani popujt e tjerë do njohin historinë e popullit shqiptar, një pjesë të historisë së popullit shqiptar përmes kësaj letërsie. Letërsia është ajo që predominon në roman, letërsia është ajo që i ka të gjitha mjetet e duhura për të shprehur, për të thonë mesazhet dhe kumtet që dëshiron një autor, dhe unë besoj që është një qortim i rënd, një qortim shpërthyes i një shkrimtari ndaj klasës politike të vitit 97, por dhe ndaj popullit dhe shoqërisë shqiptare, e cila shkoi pas kësaj klase politike dhe për pak e hodhi Shqipërinë në gremin. Edhe pse i vendosur në kontekstin shqiptar, temat që trajtohen në librin tuaj, si kriza ekzistenciale apo absurdi politik, dalin përtej kufive të një vendi. A është ky një mesazh për të gjitha shoqëritë në tranzicion? Po, sigurisht. E gjitha kjo vjen si pasojë që njeriu shqiptar edhe në vitet 97 nuk ishte më njeriu i mbyllur, nuk ishte më njeriu provincial i fshatit të vogël Shqipëri. Ai tashmë ishte qytetari europian i cili kishte thyer muret e Evropës, por kishte haruar të thyen të muret e fshatit të vet, pra të Shqipërisë së vogël, të asaj Shqipërie e cila ishte mbushur plot me vese, ishte mbushur plot me paradigma, plot me paragjykime e kështu me radhë. Temat që trajtohen në roman janë tema ekzistenciale, janë tema të raportit të njeriut me politikën, të raportit të njeriut me paran, të raportit të politikës me popullin e vetë, të raporteve që ka një shoqëri midis vetë vetës dhe sigurisht të raportit të njeriut me të ardhmen e ti. Duhet kuptuar një gjë që pikërisht në atë rëzim, njeriu shikon edhe projektin e fatit të vetë, shikon edhe shpresën e vetë, dhe është shumë e rëndësishme të mësosh nga gabimet, është shumë e rëndësishme të mos harosh nga problemet që ti ke pasur, sepse haresa të rikthejmë përsëri në gropën ekzistenciale. Pikërisht, ky është mesazhi që përcjell ky roman, dhe është një roman që nëse një shoqëri është e sëmurë prej veseve, është e sëmurë prej paragjykimeve, është e sëmurë prej nacionalizmave, prej kulturës së pushtuesit që gabimisht e përvetëson dhe nuk di se ku shkon mëtej, kjo shoqëri është e destinuar të jetoj në një gjendje jo të shëndetshme, as mendore, as psikologjike, as kreative, por është në një gjendje agonie. Paraja sidomos dhe raporti me paran në ditët e sotme e bën një shoqëri që të dallohet nga një shoqëri tjetër nëse është një shoqëri që ecën mbi norma, parime morali, mbi parime demokratike të shëndetshme apo jo. Në fakt, ju e lidhët shumë bukur, zoti Kote, unë doja të lexoja një fragment të shkurtër me të cilin ju hapni librin për të marrë dhe një koment mbi këtë. Kur paraja ka përcen të gjitha limitet e ligjit dhe moralit, shëndeti mendori një shoqërie gremiset në fund të honit. Duket si kur parla e mëroni se agonia një shoqërie si ajo që përshkruani një libër mbetet gjithmonë kërcenim, apo jo? Po, sigurisht. Ky është një rrezik që nuk është i
të kaluar, është një rrezik që mund të shfaqet her pas here në popujt të ndryshëm, në kultura të ndryshme, se në thelb, në vetvete ky është një ballafaqim kulturash. Dhe kur them ballafaqim kulturash, e thash pak më lart që ne jemi ende një popull i papjekur mirë kulturalisht dhe demokratikisht. Dhe kjo nuk është një fjalë e thjeshtë, nuk është një konstatim kaq i lumtur ose një konstatim kaq i thjeshtë. E kuptoj drejt. Sigurisht që brenda kësaj gjëje ka një varg problematikash të cilat duhet të jenë në qendër të vëmendjes së të gjithë shoqërisë, të studiuesve, të sociologëve, të politikanëve, të shoqërisë civile, të OJF-ve e kështu me radhë. Më duhet të them se romani nis me një parabol të madhe. Një shkrimtar, një gazetar i shkolluar mirë dhe i sofistikuar në Europë me të dashurin e tij gjermane, vinë të kërkojnë një legjendë në Shqipëri, sepse Shqipëria është vendi i legjendave, i miteve, përderisa ka male të lartë, ka mjegu, ka pem, ka histori, dhe përfundojnë te kronika e zeze vitit 1997. Brenda kësaj parabole shtrihet të gjithë historia e popullit shqiptar pikërisht në këtë kohë kaq të rëndë. Në roman ka një teatr të jashtëzakonshëm, një teatr absurd, një teatr pse jo me ngjarje ekzistenciale. Mjafton të them që vetëm në një ditë kur ky gazetar priste të dashurën e tij të vinte nga Gjermania, aeroporti i Rinasit ishte sulmuar dhe erdhi vetëm një avion ku ishte Franz Vranitzky, ku ishte leka i parë që pretendonte fronin mbretëror, ku ishin gazetarë dhe në aeroportin e Rinasit priste presidenti i vendit, priste trashëgimtarin e fronit mbretëror, kryeministri priste Vranitzkin. Pra, shikoni se çfarë teatri absurd luaj në Shqipëri në ato vit të mbrapsht 1997-s. Pikërisht kjo gjendje agonie ka rrezik të shfaqet her pas here, sepse her pas here politika bën gabime, her pas here shoqëritë gabojnë në rrugën e tyre. Dhe prandaj ky është një roman kujtese, një roman i kujtesës kombëtare për të mos u përsëritur to gabime që e çojnë shoqërinë njerëzore drejt disfatave të tyre. Dhe një pyetje të fundit, zoti Kote, juve sapo keni promovuar librin Agonia? Keni diçka tjetër në përduar që jeni duke punuar dhe që së shpejti do të shoh dritën e botimit? Sigurisht që unë kam, për shembull, ky roman, romani Agonia, ju e përmendët dhe unë e thash që ka në teatr të saj ngjarjet e 97-s, do me thonë, kanë kaluar mbi 20 e ca vjetë. Sigurisht në poshtësën e shkrimtarit janë gjithmonë tema të rëndësishme të cilat ai i mendon, ai i analizon me vete, i strukturon pastaj dhe vendos në fund fare nëse do të bëj këtë apo atë. Kam një projekt, një projekt që unë besoj që do të realizoj të paktën pas një viti e gjysëm ose dy vjetësh, dhe nëse do të jemi mirë me shëndet dhe me punë të tjera. Uroj që tjetë kështo. Shumë e rëndësishme kjo gjë. Është një roman që hë për hë unë i kam vendosur një titull Mëkatari. Duket intrigues nga titulli. Sepse unë besoj që titulli ose fjalia e pare e fillimit të një romani kanë fuqinë e lokomotivës që tërheqin të gjithë thrillerin, pastaj gjithë tekstin letrar të romanit. Unë ju uroj shumë suksese dhe në momentin që romani do të shohë dritën e botimit, pse jo të kemi një tjetër diskutim. Urime edhe për Agonia, edhe shpresoj që të ketë lexueshmëri të gjerë në publik. Agonia jam i sigur që do të ketë një... sepse e shikoj që në dy muajt e parë që me vjetra, me qindra telefonata nga gjitha anët, kërkojnë romanin e kështu me radhë, unë thash që shumë shpejt ai do të ribotohet. Besoj që do të jetë një roman që do të zë një vend të rëndësishëm në letërsinë shqipe. Ashtu uroj dhe unë. Faleminderit që ishit me ne, zoti Kote. Faleminderit ju.